Okay, put this on there. Ta du të pisin surë dhe një litarë tjetër që ne ta detonim të. Kemi këtë, marim timi që kam këtu. Popa du të kishe lëqu bashkë në litarin. Që ne ta detonim, pa. Dhe litarë i gjatë. Parova të themë. Ja, s'pëstojnë. Ja, s'pëstojnë, po s'pëstojnë. Okej, okej, poshtë, vazhdo! Okej, vazhdo poshtë! Unë e të ashtë ikë një larë, jepi një më abelë. Ape një qikë i di. Avash, për të afrëshëm. Prit birin ujë. Avash, mos afro. Mos afro, mos afro. Okej. Lëshoj litar, a dikti, lëshoj litarin. Okej. Merë atë 300. Да. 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 Да.